Hajde, që lodh. Shafa e lodh. Që është dokumenta, po kërkon axha një kredit, ne kena këshyrë krejt risk analizën, ja kemi bo këtë vllati ka, i vim veç një meratim e jote, një nënshkrim, edhe mi kry. Ti miq, veç binde dhe shefin tash, që shumë binde mu. Shkim su se në shpeta. E po thëshëm ti marrën punë me të njofshëm. Qështu po mas bërë fytyrën. O, sa po e ki lyp? Alla një 3000 euro, ko se bon se. Po ma e Edhe në të li bankë nuk pa shko, se zë dhe për të banka pa ta ngullin me, me kamate, me 15, 100, 17, në bankën, këtë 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 se ta o. Po, se më të patranoj pak ty. Jo, shumë është, ashtu 15% është shumë. Shumë, 17 do kishin. Veç, na kem, na kem 14% se menojmë për ju. Po, po, ari do bank, kur pi thoj, si bishta nëjnë gojnë bank, ruze dhe ta ngullin, sa të mujnë. Aja fajnë, A, pa anglisht është, anglisht Po, është. po, pa. jo, unë e rasti ju, se ju jeni pak si më, më të arsyeshëm. E di, e di, sigurisht kanë refuzu tjerat edhe. Po, një djalë bërë kom në Zvicër, kish jetë një farë specave në Holland, atje për 3 muaj, ku të bon një muaj, një muaj, gjysë, 2 muaj, specet vish në shitje sa të mundesh me shit. Pse në speci sa dhe ishi bagarit, vish atje ka bo aki, e thash ta marrë që atë farë, apo i dish. Po, Tash vish ta që në transport. paret për të lypin mi ble, Po, vesh bre. të magorit. Po, dhe me i me marrë. Po. Me fajnë, pa japën, me hova, nuk pa kom qef, edhe djali diçka dhe di, dhe shpinë kom në vere, djali s'pa ka i herë, e thash, ti në kredit, Ah, që bon të në letët i kom nëq, Po, letrat i Po, pas ke gatshëm i bukë. ka. po, krejt. Aq, mirë, 3000 euro për një vjet bje 3600 euro, sigurisht Po, ka ma, për një kallëzu. vjet, jo, jo, një vjet, jo, Po tre s'mundesh. muj, Sa? 3 muj. Na që tash të japim parat, jo mas Mani? 3 mujve. Jo, jo, për 3 muj unë pa thonë, për Për 3 tre muj muj unë më i pagu. Ti mi kthy për 3 muaj. Po. Po vështirë mraxh është ashtu. A do më ngula? Si? A një shej, gula unë, psa pa ngulë është tija? Po ti ngulesh për na ngul neve. Jo, mara se së nguli jo, unë e para ti Po. bie me rregull, unë nuk i marrë me mashtru, as se kom një Aq, jetë do mashtru. as 3000 euro ma rregull. kredit për një vjet 12 rata të bje ma pak. Për 3 muaj të bje ma shumë me kthy. S'kom shka me bo, për 3 muj. Për 3 muj i bi para, se fitoj. Tash çto veç biznesi më koni sigurt. Po i sigurt për basë, unë si marrë me rajnë. Aq, për çdo dokumenta që ki që shto, Po. për 12 muaj, për 3 muaj duhesh me shti diçka hipotek, për garant, Apotek? hipotek. Hipotek. Hipotek? Po, hipotek. Unë e për basë, shka është ajo? Është dhe një dhe ato. A i ke kallëzu? Diçka peng me lonë, garancion, që na kthen borxhin e kineve. Shike. Mm. Më lonë peng. E, thëjgja ko, u shës kujto. Interesi, do me thonë, i merr 3000. Jo, nuk keni faj. Se vinë, i pështëllojnë, ju rajnë si pagujnë kreditin, po dhe s'pa kanë njerëz, dhe je, pa menojnë me marrë me gjallë atëre pa ngullin e, mira kjo. Për çto na menojmë, thojmë ratat më të vogla me mujt mi la. E tash për mu konë atë sigurt, Po, edhe ti mu konë i sigurt me tujt, na të japim 3000, Po, po. ti i lan 3600, 600 njën interes. Po, më në që djali krejt aty ka shtia, qëre, Po. aty traktorin. Traktorin e ka shti. Po, pa për kris, veç kryt e traktorit shtinë. E, po. 10.000 euro për kryt. Sa? 15.000, 10.000. Po duhet mi mlu qatë vlera Që ja. se kjo mlon, ma shumë. 3 herë mlon. Po dhe po neve veç na vyn si garant se, se Që na- aty e ki. A di shka është hipoteka? Po. Do të thonë po të kallzon. Po, ma, Qofse si po. kthen paret, na ta marrim traktorin. Po, si se bet. Po. Po, U mund Garant. Shumë i mirë, shumë i mençë. po, mëra që sho. E, okej, e, letrat e traktorit i pas, ke veç Po, po. plotësoj edhe çato? Gatshëm e unë ja plotësoj veç në nënshkrim, më duhet vula edhe në rregull jemi. Aq për herë pra. O, herë pashe falim. Sa tre muaj kthen? O, kismet, kov, gjallë është naush. Shefa e lodh. Jo, sas. A po kujtohet ai syla që erdh para 3 muaj mi marrë një kredit të na. Ai plaki që la apotek kamionin, a traktorin, a çka la diçka apotek. Spec si magave. Shaj. U ardhë me të falenderu, e ka pru kreditin. A, E ka lave, pagu ja? krejt. Ah, Lallë ja bëf gjoti. Kësha ko më më falenderu më pse e kom ja paret e mia. Si ai mo, plak e sapi. A ti thëm hajde se ma ka Shë qa më kryt thonë? e dera që atë dy satë. Thirr, thirr, na. O miq, hajde! O, o, që Që shje bre? Thash boldëm. Ai mira, që shje, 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 i e thoma, mirë. i thash jetë s'ka kohë, thash, o ma thash jetë, 3 Po. dakika, 3 as kafës, pa tu as kërë, se ku pitona, veç për të thonë faleminderit se Zoti tash bëre qetë se jam ndaj knaqën. Me nërë Paret i lava krejt. Bravo. Ah. 3000 pa të marrë. Oh, 3000 pa të marrë. Po Edhe 600. Po, e lava kamatën plus 5000 ku nxjerr. 5000 ki fitu për 3 muaj. Bravo të kaftë. A, ti koke biznismen. E me bon, e pa punë s'bon, të Pas ka pshtu, pas ka pshtu hipoteka. E, hipoteka vije. E shka do me bo tash ma të... Ko më thonë faleminderit. Jo, shka do me bo me paret, po thonë. Shka me bo me pare? Mirë u ujtej. Që ato që i ki fitu? Po? Po mundesh hala me fitu pi tënve. Qysh? Jo me speca tash i shtite na? Jo po me speca tash bolli herë. Që ato 5.000, Po? i bjen i shtin te na, Qy te se na? na i shtim punë tjetër kuj ja japim, ti fiton interes kamat, edhe si na që ti kina jap me kamat, ti neve na jep me kamat. Shike, po. Shka s'këto, he, po i gjakov shka s'këto, të qyre. 5.000 mi jap, për një vjet i fiton 300 euro, 400 euro. Just, të kon keq. Po, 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 po. Unë milion. Po, 5.000 le te na ne japim punë. A ti ndreq letrat kjo? Po, më në të ndreq, po, a ki hipotek? No? Hipotek. Qysh hipotek? Ti hipotek, e ke shu hipotek, e jo, jo, tash që të parë që bilon unë të ju, për një. Po? A ki ti hipotek? Ku më të besu unë ty? O, është ne në bankë. Pa një shka? Na nuk lëshojmë hipotek, shka je tu folë? S'e lëshon hipotek? Po. Qysh unë ty me ta lshu hipotekën, e ti mu mos më ma lshua? Po. Qysh të besoj unë ty, kur ti mu s'më besojsh? Po ti kemi marrë paret. A një shka, që ki hipotek, të shoh që s'ki hipotek, paret i shti në jastëk. Ishe edhe me të falënderu, ditën e mirë e boftë. Që thush, po, hajde në shiletët. Ej, baci sy. Speca.